temën e para për e Denis. Po, temën e para ka të bëj me atë që u cilësua grabitja spektakulare në Qafkasharë, Kashar, me ne në në studio është dhe gazetari kronikës Nërqim në në Qaka, për në cilin e do të zhvillojmë një biset në lidhje me atë që farë janë jetimet e kësaj qështje, por, fillëmisht do të doja që të ndishtë një materialin për të fudur edhe njerë në temë se për që po flasim, shë nga bitje e disa muaj më parë, në rrugën në drejtë rinasit dhe që bërim mjaftë bujë në atë kohë. Ndjekim kronikën dhe rikëthemi. Hetimet për grabitja në qafë ka shartë dy blindave me para janë drejtë fundit. Prokuroria e krimeve të rënda ka arritur të gjeprova se grupi drejtuar nga Edmir Murataj ka arritur të grabiz 10 milion e euro për të cilave janë gjetur vetëm 1.5 milion. Ndryshë nga të shfaru tha në momentin që ndodhe grabitja, Shuma e parave që ishin në dy blinda ka qënë 10 milion euro për të cilat janë marrë të gjitha. Dëshmia e fation Gjiliut ka zbuluar të gjithë grupin dhe mënyrën se si ata e kryen grabitjen. Ndërko, Prokuroria ka krasuar gjurëmët a dhe nësët të arrestuarve të cilët përkujnë me gjurëmët e gjetura në të ku ishin futur parat dhe ishin groposur. Prokuroria ka ndërtuar edhe profilin genetik të tyre. Falja dënëve të marra e këta arrestuarit në Shili. Gjyshi pritë të njësë në muajnë shtator, ku grabitësi do të akuzohen për grup të strukturuar kriminal grebitje me arme dhun, armbajtje paleje, tentativ vrasje, plagosje rënd me dashje dhe vjedhje bankave e arkave të kursimit. Në nëndë shkur të viti, 5 persona të maskuar për plasën dy blinda që po transportonin para drejtrinasit, duke marrë të gjitha thasët. Policia rriti të zbuloj grupin ku diri më tani janë arrestuar, Fatjon Gjuliu, Ditjon Memlika, Neim Avdyli, Ernest Kupa, Admir Qerpja dhe Dash Kupa, ndërko që shpalu në kërkim Admir Murataj, Clement Sala dhe një person me inicialet bëmë. Diri më tani, Admir Cerpja ka marrë statusin e bashkëpuntoj të dritësis, ndërko që kreu i këti grupi, Admir Murataj, me ndojët së shlerguar jash vendit. Po, kjo ka qenë kronika që fletë për këtë rrisin, në faktë përsa i përket të shumës, ka shkuar në 10 milion grabitja deri tani nga hetimet e prokurorisë dhe me Çimin do të mundohemi të kuptojmë se çfarë ka më tepër kjo histori apo jo. Çimi, së pari përshëndetje. Përshëndetje Denis, përshëndetje. Ndaj në, në fakt një grup i strukturuar kriminal ai që ka kryer dy grabitjet në Qafkashar, njëra që ka ndodhur në gjatë të viti dhe tjetra që ka ndodhur në 2015-ën, dhe uh, prokuroria e tanishme ka gjitha provat që të shojnë e zbulimin e këti grupi. Prova e parë që ka të bëjmë e ADN-ën, e cila është marë uh, për disa të arrestuarve që ka, janë në burga aktualisht, dhe që kanë përkojnë me shenjat të cilat janë gjithu kryesisht e ten gjeret ku ishën futur parat. Ku është gjithu shumë e, e parave, përkojnë dhe shenjat e ADN-ës, do të dëna dhe ADN-ës, përkojnë me ADN-ën që është gjithu në këto ten gjeret e parat, dhe Njëri për e tyre është bërë dhe bashkëpundori jetimeve? Uh, Admir Qerpja në fakt, tashme Ta. ka marrë statusin e bashkëpundori të drejtësi, sa i ka pranuar të, të tregoj të gjithë grupi në kriminal, duke le themi detajuar dhe duke treguar se si funksionon grupi dhe si ju ka krye kry grabidje, duke që nga ndjekja e blindave me para, Ta. duke unitë që njësë është në kryesisht nga Thesari dhe më pas drejt bulevardit dhe drejt Rinasi dhe deri tek detaj më i vogël që kishte të bënte me shpejtësinë që ishin në blindat, Aha. makinat që i shoqëronin atë, personat që ishin në, në blinda. Pra ishte një grup i strukturuar kriminal që deri tani prokuroria dhe policia kanë zgjuar se drejtoi nga 11 persona. 8 janë arrestuar dhe tre për e tashmë janë në kërkim ku kreu i kësaj bande, Admir Qepi, jo, Admir Qepi është bashkëpundorë drejtësit, Ndërkohë që të klemen qëllë dhe Admir Murata që janë dy nga personat që mendojnë se kanë qëlluar në drejtim të blindave dhe që drejtojnë grupin tashme janë në kërkim dhe ende nuk janë arrestuar. Êshtë dhe një person tjetër me inicialet AB i cili është shpallë në kërkim dhe që identiteti ti bëhet sekret aktualisht nga hetuesit. Po pse pikur një person bëhet në qëse ka rritur për të bulloj? Të pak të në katë dhëna se kjoj person nuk është larguar nga Shqipëria. Për uh, Admir Muratajnë dhe Klement Qalën katë dhëna që ata janë larguar nga në Shqipëria, nërko që kjoj person nuk është larguar nga Shqipëria dhe hetuesit po për përpikjen të lokalizojnë vendodin e ti për të bërë të mundur arrestimin. Kjo është aluduar, rreth 6 euro, që shumë, 10 milion. Në dy gra... Si është arritur në këtë konkluzion? Në dy grabitje që kanë bërë uh, këtë grupë kriminal në Qaf kanë grabitur e 10 milion e rëtë pak të në këshu, thotë Prokuroria Krimeve të Rënda. Në këtë konkluzion, po, është arritur pasi është janë par proces verbalit uh, e bankës dhe mm -hmm. janë krasua le themi disa nga dhëna që mm -hmm. janë gjedur edhe në blinda, ku në total, si pas prokurori se krimeve të rënda, janë rrë 10 milion euro që këtë grupë kriminal ka bërë në dy grabitje që ka ndodhur pra në qafë Përsa i përket të e të tjera, janë disa që mbeden të, të pasbuluar, a qëfar që dinder e tani, për shumë, mos ga bëj grabitjet që ndodhen dhe brënda tiranës, ä, një bankje të nivelli 2 të sërish. Uh, at, në atë kohë folë që janë grupet veçanda, ka, ka lidhje mes grabitjeve në qafkashar dhe Në fakt, Admir, Admir Murata, i cili drejton dhe këtë grupë kriminal, ka qenë një person i cili ka kryur disa grabitje në, në bankash në Greqi. Dhe mendojë se kjo grupë ka kryur edhe këto grabitje në Shqipëri. Të pak të ndërjë të një, Prokuroria dhe Policia nuk ka gjithur të dhëna, të por ka dyshejnë se Admir Murata ka bashkëpunuar me personat të tjerë, jo me këtë grupë që është arrestuar nga Policia, por me personat të tjerë që ka kryur grabitje në bankës në, në Shqipëri, por ka kryur edhe disa grabitje tjera të cilësuar të vogla. Mm -hmm. Dhe dyshojt se aji është personin cili ka kryer pjesë më të mahe të grabitjeve të, të bankave në Shqipëri, por edhe të disa bizneseve të më dhasë kryesisht në zonën e përshkrujës dhe në autostratën të randurës. Mm -hmm. mm -hmm. Po, mund të flasim pak për qështje e shumës në aspektin e manipulimit. Shpeshe shojmë që nuk nuk shkojmë paralelisht shumë që deklarohet me atë që pretendohet. Ka një manipulim në, në aspektin bankar në lidhje me këtë drejtima, po Në, në fakt banka shpesh diskutohet pesha, pastaj e, proces verbal nga në bankës që është deklaruar një shumë X. Qëfar ndodhë në këtë në këtë Në fakt, një regulore e Bankës së Shqipërisë ndalon bankat të, të transferojnë shuma ka vendosur limite për transferimin e shumave të bankat më. e shpesh ja? Bankat, bankat e huaj për... ja, gjithmonë dhe, hua, dhe shpesh bankat përdorin duke qenë parat nuk numrohen, por Parat që shkojnë jashtë shtetit kalojnë nëpërmjet peshës. Hmm. Shpesh përdorin manovra që ndryshohet në momentin e fundit dhe bënë që të trasërot një shumë me e madhe. Hmm. Të pak të në prokuroria nga përësë që ka marrë dirim në tani, ka rezultuar se nga rëdhjet milioni euro që janë grabitur në dy vjetjet spektakulare në qafë kashar, ndërkoj që shpesh banka të përdojë manovrat të ndryshme për letemi për të mos deklaruar shumën e plot që do të transferohet jashtë edit. Pas e si që thash, parat kalojnë me thas, peshojnë dhe më pas nisen me avion drejt vendeve të vojë. Ta. Ta. Qimin e kemi folur në atë ko për shumë probleme që kishin shëqirit E, e, siguri, e sigurimit në raport me, me transportin e këture sasive të mëda parash. Ka nëshuar gjë nga nga jo ko, janë nëridur qik masat, parat shukirona nga policia, apo shukirit private, policit private vjojnë të bëjnë. Për të theksuar është se në fakt kompanitë e sigurisë private fizike të mm -hmm. uese uh, nuk kanë ndryshuar asë gjithë dhe i më tani. Ta. Përveç uh, kriterive shtetës si shtetë i ku atërkuar policia shtetit dhe regullave ndoshta që i zbatojnë me përpik mëri, nuk kanë ndryshuar në një gjithë përsa i përket ndryshimit blindave. Janë po ata blinda mm -hmm. që transportonin para edhe kërë bën grabitjen. Janë po ata mjetë, janë po ata persona që transportojnë para por ka një ndryshim tashmë policia i monitoron rreptësisht këto shoqërisë të sigurisë private. Ta. Edhe ditën e hënë, ditën e hënë që bëhet tra le të themi transfer, transportimi parave Rinas Tirandë dhe Ana tira, Anasielltas, policia e mm. punësisë është e pranishme në të gjithë aksin Qafëkashar Rinas, por edhe në, në ato sotën Tirandës. Pra është vetë policia cila ka marë përsi për të garantoj siguri për këto shëgjerit fizike, të ruajtës fizike, nërkoj që këto të fundit nuk kanë bërë në ndryshim përsa e përket sigurisë atyre. Nuk dhe i kanë rritur standarte? Nga përshkimet që kemi bërë ne, janë njëtë të blinda që transportojnë parat. Nuk ka rritje të standarte, nuk ka rritje të të siguris, për vetëm që, ka një vëmëndje më të madhe për respektimin e regullave, nërkoj që është policia, thua që ka garantuar, thua e se gjitha aksin letemi problematik, që janë kryur disa grabitje, rinas, tiran dhe Në faktë, kemi të thua blinda, po kur u morë në analizë, që është standarteve aty u pa që ishin dhe furgonat të thjesht të manipuluar, po të kryuar standarteve. Ato që standarte. e private, oh. që blinda nga shoqërit e sigurisë private, ndërkohë që ato nuk janë blinda, se një blind nuk, nuk mund të shpojt me plumë goma, nuk mund të oh. shpojt me plumë dera, uh, ka, blinda të janë të pa të bërtueshë, që në, si në, në, në Shqipëri nuk ka blinda, janë shumë pak, oh. të pak nga dëna që unë kam janë vetëm dy shoqëri nga, nga dhjetra që janë që kanë blindat e mirë fillë, që këta nuk janë blinda, këta janë fugora të thjesht të improvizuar si blinda. Po si është e mundur të vazhdojnë logo e blind? Punojnë me këtë lloj standardi të munguar kur i po në ligjin. Këto, këto janë, janë shoqëri të licencuara tashmë oh. dhe nuk mund të ndryshohet. Ka një, do të themi, ka një iniciativë të policisë së shtetit që do bën disa ndryshime në ligj, që oh. këto komani nuk mund të, të transportojnë më para me këto për... blinda të improvizuar, por duhet mm. të jenë blinda të mirëfill, që do miratoha nga policia e shtetit. Mes të sipas informacioneve, këto ndryshime janë në fazën e konsultimit dhe pritet të kalojnë në legjislaturën e ardhshme brenda këtij viti. Mbledhë të qeveria. Mirë, çimi, kjo ka qenë tema e parë që ne ndonim të diskutonim me ty, ndërkohë nuk ne nuk e dinim, por kur pam sot gazetën shqiptare.com, ishte një intervistë shumë interesante që ti ke realizuar me gruan e djalit të Vebi Alimuçës, ish bosit firmës piramidale Vefa dhe ku ka disa detaje shumë, shumë interesante dhe të reja, është një intervjistë gati tre faqe në gazetë shqiptara.com për këdo që dëshëron të aletzoj të plot, por ne po zbulojmë disa detajet të kësa interviste me nusën prat e Artana Limunqës. Dy ditë më parë, Mosgaboj, do një lajmi për arestimin e ti në, në një nga shtetet e Europës, ndërsa Në, në Shqipëri, është arrestuar në Shqipëri. është arrestuar në Shqipëri, arrestua në ndërsa ti ke arritur të marrësh gruan e Artan Ali Muqës, dhe qëfar ka thëna jo në raport me me gjithë këtë histori ose më qartë qëfar qëfar e ke pyetur? Që të mos më sëjmë në shumë detaj, ja? Në, në faktë, betë fjalë për një shumë 627.000 euro të cila ndodhe në Hungari. Kjo logari është hapur në vitë 1996 nga Vebija Limuqa ka qënë letemi Febija Limuqa i cili ka hapur logari në emrin e djallit të ti, në emrin e ti dhe në emrin e djalit tjetër. Uh, pikrish për të logari, uh, ja bërë një transfer parash fillimisht për bleri e disa anijeve në Shqipëri. Uh, Vefa Holding ka bërë transferta parash. Në rekoj që Artan Ma si pas që ka thonë dhe si pas statement që unë kam të lëvizive të logaris, nuk pa. ka uh, bërë asin lëvizje në të logari bankarë. Dhe ka qënë Vefa Holding dhe Febija Limuqa që ka lëvizur parat në këto logari. Në 2010 prokuroria gjeti këtë shumë barash në Hungari dhe më herë më pas u hetua se si kanë përfunduar ato paratë. Dhe gjatë të një aktivitet në Hungari Vefa Holding ose zotë. Dhe zhvillon të aktivitet në Hungari. Nga dhëna rezultoi që këto para shumë paratë e firmave piramidale, 647000 euro në llogarinë Artan Limuçës dhe 340000 euro në llogarinë Vebia Limuçës. Dhe Bjeli Musha është dënuar 12 vjetë për këtë vepër, për pastrim parash, por edhe për mashtrime që u ka bërë Shqiptaka, ndërkoj në që djali ti është dënuar pak ditë në parë për pastrim parash. Ta. E intervista që u kam kryer me nusën e Djalit i, ajo thotë se uh, Artan Lili nuk është fajtor për këtë uh, logarisë, sepse ajo nuk ka pasur djeni, vetëm ka firmosur hapin e logarisë dhe jo lovizje dhe tjera. Gjithashtu e thotë se ka qenë, i ka propozua shtetës shqiptar, arta Antlimusha ka kërkua shtetit që dë të dorëzoj të lek të shtetit. Qëfar përgjigje ka marrë nga shtetës shqiptar? Pakten nga të dhëna që ju ka marrë, Mistre nuk i ka këtë përgjigje. A i ka kërkuar edhe në mjetë një shkrese zyrtare që ne kemi publikuar në shqiptare.com që kërkoj të kthej parat, të bashkëpunoj me drecësi. Nërkoj që vebjeli me uqaj, për këtë fakt, është konfliktuar në djallën e ti. Ka thënë që jo, to nuk, nuk mundi këtështë të para, këto janë parat e mija, është puna ime me si ka ma bërë unë këto para në vitit 1996-1997, por ti nuk e të drejtë këtë shparat e kështetit, ato janë parat e mija. Pa përstisë në të vërtet, ato janë parat e firmave piramidale. Një pjesë të dyre. është vërtetuar kjo që janë? Shumë... Të pak të nga mm -hmm. të dhenat gajtimet është vërtetuar sëpse shumë ishte shumë e madhe që u depozituar në atë kohë që nuk mund të... Nuk justifikoj në asilo aktiviteti, asiloj aktivitetit. Mm -hmm. Vefa holding të uaj se kishte falimentuar. Dhe mm -hmm. më pas filluan, jo vetë po, në Mungari, por në shtetë tjera të hapesh në logari, mm -hmm. para nga vebje logari, nga vebje limushaj për të ruajtur dhe pshërur parat. Nusja e djali të vebija Limushës, pak të ndërënë sonë rasin se thotë që Artana Limushë është dënuar pa fakte, si pasaj. Do. Arestimi këkor... ti pëse është bërë, qimi, para, para dy ditë është? Në fakt është bërë pas vendimit të e gjukatës apelit. Gjukatës apelit ka në vendimin për dënimi me 4 vite e burk të Artana Limushës dhe arestimi ti fakt është bërë edhe ka qenë Artan Elmusha ka qenë në nusën e tij në një kafe poshtë lokalit e, kur dy policë civil të kanë shkuar për ta arrestuar e kanë lejuar të takojë djalin e tij dhe më pas e kanë shoqëruar më një njëherë në polici Para arrestimit Artan Limuça i është takuar me babain e tij uh -huh. dhe me nënën e tij dhe Bia Aty dhe Bia i ka thënë që u dënove sepse kërkove të bashkunoje me drejtsinë, nuk më dëgjove mua, Të pak në kërka që në takimi i fundit që ka bërë me Vibia Limuqën, pasi për një vidi e ta nuk flisin me njëri tjetëri, kishën konflikte si familin, dhe me njëherë sa po doli vendimi para prak, Vibia Limuqa shkoj pra në banesa së Artan e Limurës, dhe i tha që u dënove e, sepse, nuk kërko, sepse kërkove të bashkëpunoje dhe nuk më dëgjove mua. Ta një do vuesh pasojat e tua... Kjo është dëshmi që e thot nusja e Artanit. Kjo e e e dhe të pasën të gjitha këtë dëna janë gruaja. dëshmi që i thot gruaja Artana e Limushës. Atere, kjo të rëgon një tjetër aspekt të mosbesimi në lidhje me drejtsin shqiptare, se të kërkosh të bashkëpunosh, të të bësh pjes e, e, sistemi të drejtsin, zë të mos, mos marrë shas një përgjigje, ma një kundër përgjigje me fleta rest, Nuk e dina në, në aspektin një gjorë, se që përshpikime mund të jatë? Në fakt, jating, në aspektin në një gjorë, kjo dosje ka disa probleme për cyberketi, se si dojnë, larta, mm. do të ditin gjukata e lartë ajo të cilë do shqirdoj, por të pak të në si pas nusës djali të vebija mm. limuqës, a i artarën limuqës është dënuar me opinion për vetë faktin se ishte djali i vebija limuqës, mm. dhe jo se ka prova të pak që e implikojnë atë. Të pak të në bankare që unë kam arritur të zvulloj, mm. nga mm. lizjet no, e logaritë bankare. Shohim edhe me me kamerë në që kemi. Nuk ka asë një, Artara Limuqa nuk ka bërë asë një veprim, asë një vizje, në, vizje në logarie. No. Vizje në logarie si ka bërë uh, Vefa Vip. Holding, Vefa Ndërkohë që para... Kjo është, është dokumenti, e jo Po, kjo është dokumenti që Artar Limusha nuk ka bërë sinë lëvizje. Tu është shumë a 627.000 dolar, po. dhe në të zbulohet se lëvizje të vetëmi janë bërë nga Vefa Holding në vitin 1996, po. për blerën e disa anjeve dhe disa lëvizje të tjera të dyshimta që nuk janë deklaruar faturat. Mm -hmm. Por nuk ka bërë lëvizje Artar Limusha. Ndërkohë që kjo logari nuk është vetëm në emër të Artar Limusha. Kjo është logari edhe në emër të vebija Limusha dhe të djali tjetër të vebija po, Limusha. Ka... Nuk është marrë asë një masë. Nuk, mas. nuk është marrë asë i mas është marrë mas vetëm për Vebija Limuqa, për Artana Limuqa. Ndërkohë që Vebija Limuqa e ka kryrë dënimin e ti të pakton. Vebija Limuqa e sot është, për sot është, për sot është për për lirë nga zonat e mija, ka, ka kryrë 12 vite burë, qështë i ati është në gjukatën e Europiane, pasi a i kërkon a, letemi shpalin dhe vendimit të, të pavleshëm që ka, ka? marrë gjukatës shqiptarë, dhe kërkon që aktiviteti që a i ka kryer mm -hmm. në Shqipëri me Vefa Holding të mos të cilësohet i ashtë lishëm. Pa. Të pak të në ka bërë një kërkesë në gjukatë në Europianë që mos të cilësohet si firma piramidale, por të cilësohet si një aktivitet i lishë. Mm -hmm. Në dhëna që unë kam, dhe bjeli unë jeton tira, e, kohosh, e, shpe, në për disa kohësh, shpet në thuaj se nuk del asë një erë, mm -hmm. janë raste edhe ralla që a i del, e, edhe për shkak të moshës në mm -hmm. por gjithmonë ka ruajtur një privatsi që mos dali në publik, përve faktin se thuaj se një fët nga pjesën e madhe e shqiptarve për e, Shka këtë për firma me piramidale që ndodhën në 96-97. Reagimet në, në vetëm, nuk janë të në qëmë. Vetëm, vetëm për ta, me qënë se shkrymin mund ta ledzonit të plot dhe intervjisi në faqen 10-11-12 gazetës shqiptare.com, një gjithë shkurëtër qimi kër e ke intervjistuar nusen e lethemi të EVB Alimuqës, qëfar me ndona e në tërsi për, për firmat të piramidale? Paktën ka një lojë pendese apo një lojë dhe themi njese për këpër ato që farë ka ndodhur, do pasikur që nuk është përgjësi e saj, ja, por, por e gjitha duke qenë se ka përfshirë dhe dhe familjen e bashkëshortit, a ka një loj pendese në ajo një në, në, në fakt, të që në dodo? Ajo, uh, identiteti sajnë e nuk këmë plikuar plotet dhe me i marveshën, sepse nuk do të dalin në publik, edhe një dhe në tjetër ajo nuk është shqiptarë, është një shtetës e e cila është ka ardhur në Shqipëri është avokate dhe ka filluar të meret me qështje në Vefa Holding dhe të firma piramidale me njës të avokarën në Shqipëri. Të pak në në komunikime pra, që unë kisha me të, të, të ajo e thot që po, firma të piramidale i mm -hmm. kanë ndjekur, kanë egzistua në Shqipëri, por Vefa Holding si pas taj nuk ka qënë një firma piramidale. Mm -hmm. Ajo e të regojë disa fakte që të publikohen edhe ditë nësërme në, në Shqipëri, në disa kërkesat mm -hmm. të tjera që të se si pas taj gjukatë pritet që brënda disa mojve të marrë një vendim që të mos të shpalë dhe fa holding le themi një si pjesë e firma e në Shqipëri pritet që vefa holdin, të paktën nga dhëna që më kam. Në gjukatën e Europiane të marri, le temi, vendimi për dënimin e Vebi Ali Burgës të bëhet të shpallet i pa drejt nga gjukata europiane, dhe të kohë që si pas e këpoj kanë egzistuar firma për në por Vefa Holding, këtë ajo, nuk ka i qenë një, një firm e mirëfil pyramidale në medale. Ka i qenë personat të cilat kanë përfituar duke abuzuar, le themi, me pështetin që ajo kishtë në atë kohë, por nuk ka i qenë një firm e mirëfil pyramidale në okay. medale. Pa varsisht se të pakta nga, nga drejtësia shqiptare, ajo është Vefa Holding e dhe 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 nuk ka një vendim falimentimi për Vefa Holding, edhe dinë sot me një që kërë ajo ka një administrator të liqëshëm, dhe është një kompanije cila është në në administrim nga shteti, dhe të pak të ende nuk dijmë se si do të veproj shteti me këto, disa nga këto firmat cilat ende nuk jam bëllur për, për fatkeqë.